Taulant Sefier është një nga golashënuesit e edicionit të shkuar të kategorisë superiore shqiptare me 19 gola dhe ishte i treti lojtar pas Totre Zetolit që ju bashkua vorës klas në Ukrainë për të filluar një sfidë të re pavarësisht kërcënimit të luftës atje. Dhe një intervistë për Top Channel Taulanti tregon aventurën e re të rrezikshme në Duke. Sa mora lajmin se janë interesu të më thonë vorës klas atëre, une bisedova me familjen e kështu. Si që dini, familja është ma shumë që menon për, do më thonë, print ma shumë. Më janë që menojnë për fëmijën e vetë dhe pak ato e kishin këtu me si lloj dileme, po unë kam folur me klubin këtu edhe kanë thënë se këtu ku jemi në këtë qytetin Ushgorod, domethënë nuk ka probleme edhe shumicën e ndeshjeve do t'i luajmë këtu, domethënë edhe kështu që thash, okay, ta provoj këtë hap. Po si ishte udhimi drejt një vendi, një pjesë të cilit është i bombarduar dhe vazhdon të qëndrojë në kërcënimin e bombave. Tre fluturime, e kisha fluturimin prej Shkupit në Istanbul, Istanbul Vienë dhe Vienë në Kozice, që ashtu një orë gjysë nga Ushgorodi, është frikë normalisht që jo, sepse në këtë qytet ku jemi në ashtë quhet Ushgorod dhe këtu ashtë gjithë shka normale, kemi mundësi me dalë edhe në qytet, sepse tani jemi duke ndejtur këtu me gjithë ekipi me një hotel, sepse ka marrë ekipi këtë hotelin për një vit me qira dhe për shkak situatës që është në Ukrajinë. Prej dhjetorit të shkuar në Ukrainë nuk luhet futboll, për shkak të luftës dhe pushtimit rus që ka filluar në muajin e shkurt. Por Federata e Futbollit të Ukrainës ka vendosur të rikthejë aktivitetin me 16 skuadra, me ndeshje që luhen vetëm rreth Kievit. Janë vetëm disa stadiume të caktuara që i lejohet më bën ndeshjet edhe domethënë ne kemi këtu në Ushgorod, besoj që kemi shumicën e ndeshjeve këtu, po domethënë ndeshjet zhvillohen në mënyrë normale vetëm se pa tifozë. I keni ndjekur ndeshjet e Tiranës? Doqa Tiranën, dhe më thonë, ndeshen dje dhe e kam po gjithë ndeshen Tiranë dominuese si shka qenë gjithmonë dhe se edhe kam po në edhe maherët se të Tiranë ka qenë grupi, jo Taulan Seferi apo Emir Totri ose Ardi Toli, kështu që besoj që grupi ka me qenë edhe si vjetë aji që ka me majtë Tiranën prap lartë. Normalisht se mungojnë shoqëria aty, mungojnë gjithë grupi, mungojnë edhe qyteti, pa dyshim mungojnë tifozët, po ne duhet me pa për para, duhet me pa për karjerën tonë.